زمان میلیارد ها نیست. در تو که برایشی دو که کسیم توشیه چه پا انتارک شده ارگانیزاته غشتو سای چه دیشه تک تو تیمه تو تیم تیمه دیسکوتیمیت می دیز دوی پریزیدنده می کازاکستان Po, por si mund të, si do të mund të ishte një takim i tillë zotri Ketmendi apo çfarë do të duhet diskutojmë në një takim të tillë kur dihet se shumë analistë lidhin përparimin e Rusisë në Ukrainë me një sulm të mundshëm të Kosovës nga Serbia, e ndërsa këto dy vende i ndon po kjo është një çështje të cilën natyrisht duhet të diskutojmë monitorohet nga Turqia. Më thani a jemi në lidhje apo po tani ju dëgjojmë. Alo. Mirë, kjo një qështje të cilën besoj se duhet të diskutojmë. Ne dim se Rusia në përmes Serbisë është duke përpjekur të gjejë momentin e përshtatshëm se të krijojë një front të dytë në kodën e hapësirës evropiane, e fronti i dytë më i përshtatshëm për të zgjeruar, si themi, ose për të shtirë të shpërndahet NATO-ja është fronti i Ballkanit. Dhe në këtë vitim ka bërshmoz dhe ka armatosë në armë të ndryshme Serbim, dhe në kone fund me qëllime re, Rusia ka rritur të futë njerës të vetë, pëndorë të vetë, kërso Volini, Vucevic e tjerë, në kodët të qeverisë dhe të auhesin atë, pra njëna kushet politike jonë të përgaditura, dhe në këtë kontekst, Rusia për të momentën e përshtatëshën, të një gjeni që do të periodët mrenda për mrenda NATO-së, sidomos pas zgjedhjeve që do të bëhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku sipas Rusisë dhe Serbisë ndohet që zoti Trump do të jetë ai që do fiton ato, dhe ku natyrisht të ndikohet ashpër në dobësimin e NATO-s, që të krijohet fronti tjetër i luftës, për çka dhe Vučić, kriminali i luftës Vučić ka paralajmëruar pra disa ditëve, që pas 3-4 muajve, 5-6 muaj do të ketë një luftë dhe për mosat të gjera evropiane dhe botëmore. Pra kjo të tjetë ajo të qenë Rusia në këtë drejtim, është ajo cila përpiqet me krijuar këtë gjenje, me krijuar këtë front që të i bëhet malli e lufta me Ukrainë dhe realizimi për qëllimeve hegemoniste slavë madhe bidhen kjo slavë. Po, në fakt, ka pasur edhe një deklarim të presidentit Turk, Recep Tayyip Erdogan, që në fakt edhe ka ftuar Putinin të shkojnë në Turqi. Më lejoni që të kaloj tek zotri Pytyqi për ta pyetur nëse do të ndodhë një gjë e tillë dhe cili do të jetë reagimi. Lidhjet e presidentit Erdogan me Vladimir Putin tashmë janë të njohura prej spaku një dekadë, por mendoj që rushti i shtetit në Turqi ato lidhje i konsolidoi përfundimisht dhe sa kohë që Erdogan do të jetë në pushtet në Republikën e Turqisë, do të ketë edhe një lidhje speciale me presidentin e Rusisë, pavarësisht statusit dhe pozicionit që ai do të ketë në raport me bashkësinë ndërkombëtare, me gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë dhe penale dhe me aktorë dhe faktorë të tjerë ndërkombëtare. Kjo nuk do të ndryshojë, mendoj, por një gjë është e dukshme në marrëdhëniet midis zotit Erdogan dhe Vladimir Putin. Ajo që parë unë shoh ka të bëjë me ekuilibrin që presidenti turk ka mbajtur dhe mban në raportin Rusi-Ukrainë. Ai paraqiti në Kazakistan dje ose pardje një plan ose një propozim që të bëhet ndërmjetës për paqen në luftën e Ukrajinës, por rusët e refuzuan kategorikisht. Shka do të thotë se Rusia nuk pajtohet me sa duke me opcionin e Turqisë dhe presidentit turk lidhur me vendosin e kësaj paqeje. Dhe duhet të themë se Turqia është përmbajtur vazhdimisht idejës së rujtje së rendit botëror, idejës së rujtje së sovranitetit dhe integritetit shtetëror të Ukrajinës në gjithë teritorin e saj përfshinë dhe Krimet, dhe kjo është arsyeja se pse Moska nuk është e interesuar me propozimet e Turqisë lidhur me një projekt paqe midis Rusisë dhe Ukrajinës dhe aktorëve të tjerë perëndimor. Ndërkohë që Turqia ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm
për të zbut situash e pasojat e krizës së dritrave dhe të ushqimit, duke ndërmjetësuar në eksportin e dritrave të Ukrainës e kështu me radhë. Pra, kemi të bëjmë një rol të ekuilibruar, të balancuar, të harmonizuar, rol të cilin unë mendoj që nuk mund ta luajë asnjë vend tjetër i perëndimit për shkak të marrëdhënieve konfliktuale që kanë patur dhe kanë me Rusinë, dhe kjo është një gjë e mirë në konceptin tim, por që duhen vendet të tjera, të treta, me një qëndrim pak më liberal, të cilat mund të ndërmjetësojnë. Çdo luftë përfundon me bisedime, dhe që të ulën palët në bisedime, do të duhet pa tjetër të ketë aktor dhe faktor, të cilat ndikojnë të këtë dy palët, afërsisht në të njëjtën mas, që të kryhet dhe të realizohet paqja. Rusia, Turqia për mendimin është një shpresë se mund të shkohet tek paqja pa u zgjeru konflikti, si që u tha dhe më parë, në Ballkan apo në rajonet e tjera. Por, zotri Bytyqi, është kjo shpresë e Rusis apo shpresë e blokut perëndimor e mbështetur në Turqinë? Unë mendoj që është më shumë e blokut perëndimor dhe jo e Rusis. Sepse sa ko që Turqia tashë